Që në ratë parë, që nga 28 vjetori 2019-ës, unë bajtë për herë parë promovimi i kuvendit themeluës të Lëvizjes Ilirida, ku një grup veprimtarësh në të botë vendosën që të formohet Lëvizja Ilirida si një subjekt politik që në opcion dhe të ketë federalizimin si bazë themelore kauzës kombëtare. Realisht, deri më tash, kena pas disa aktivitete, pavarësisht objektivave edhe veprimtarisë tonë, jam i kënaqur se pjesë ndërmuese të popullatës ka shprehur një simpati, ka shprehur një admirim për Lëvizjen Ilirida, që edhe ne tash për sipër kena bërë edhe grumbullimin e nënshkrimeve, që si subjekt politik të faktorizohen. Në skenë kena dalë si një gjithçka ka qenë plogësh, gjithçka ka qenë vrasht dhe zbet. Prandaj, siç dihet, hiç më pak ka 2 dekada popullatës i kanë shit mjekull, i kanë shit demagogji. Realisht edhe gjithçka është plëkshtuar këtu. Pavarësisht e thanave, popullata tash jeton në huti, jeton në tmerr, jeton në ankth. Si rezultat e kena dhe egzodin e të rive, ku në basë demografëve dhe statistikës fundit, është vërrejt se mbi 30.000 vetëm komunën në Kosovarit janë larguar. Mos flasim për qytetit komunët tjere. Kështu që për 8 vjetë, për 10 vjetë, ishë mbi 600.000 të rinjë kanë hikur nga Maqedonia. Shihet që është një vend pa liqë edhe pa perspektivë. Përndaj, si rezultat i gjithë këtin e katrahurave, ne vendosim që qena të aktivizona, të vëprojmë, më në fund ngrim zërin e arsyes për të dhanë një drejtim, një opcion politik se vetëm me federalizëm qështja jonë, kauza jonë shqyrtohet. Se gjithë ato qera do tjenë vetëm fabula ose fraze elegante, si që më bëhë për dekada që realisht kauza shqiptare ose çështja jon është përbuzur, është injoruar. Siç dihet, edhe sot trumpetohet për përqindjen e shqiptarëve, 20%, 25%, 30%. Përsëri shqiptarët ngelen përqindje. Do të thonë se jo më në atë nocionin të mëvecimit shqiptar edhe popullit. Kështu që ne demonstrativisht kena me kumtesat ndryshme, me komunikata, me opinionet, me kolumnet tonë janë në paraqit në portalet e ndryshme, ku edhe shtypi huaj ka shkuj, shtypi bulgare, greke, serbe, për aktivitetet e Lëvizjes Ilirida. Ne u hapim kurajo edhe gjithve, po edhe u hapim edhe një këshëri që të mundësojmë të rinjve sidomos që pak a shumë të aktivizohen në Lëvizjen Ilirida, se vetëmi alternativë dhe vetëmi perspektivë është që me hapërimin e Lëvizjes Ilirida do të ketë një të ardhme më të mirë, më të begatshme. Kjo është gjithajo koncept i kësaj politikës aktuale që ne jena bazuar në veprimtarinë e Lëvizjes Ilirida. Për shqyto, tash përveç disa tegeve që i kina në Kërçofe, në Tetove, në Këshillë, në Shkupe, në Dibërë, por realisht si antar të regullë të i kina mbik 700 dishka antar. Kurse antar fiktiv kina dhe nga mërgata shqiptare, nga diaspora, si shtuet mbi 8700 antar. Që gjithë edhe si rritët edhe në diaspor dukshëm simpatia nda i Lëvizjes Ilirida. Shqy që pa dyshim mund të them se ma shumë kanë qenë të interesuar femrat, gratë, nëna tona, motra tona që jenë nënshkruar për deklaratat për Iliridën, se se meshkujt. Kjo është një në bënd të në epë një pikë zimin, do thënë se me të vërtet edhe motra tona edhe ajo që tu në gjepin, do thënë është në vazhën e kësaj kauze. Kjo që në përket neve, edhe përndej kam edhe kënaqësinë që me të vërtet më në fund jena duke korë sukses, duke hapëruar në faktorizimin e kësaj
lëvizjes së lirit si faktor politik, por edhe shpresim se në të ardhmen dukshëm do të jetë edhe më i madh interesimi tek popullata jonë, për dhe aderimi tek antarët e rinj, edhe normal antarësimi edhe aktivitetit më të shumëta që do të jenë. Por që tash faktikisht drejtë një populli, një shteti, i hik rinia, hik kapitali i rinjes, kapitali njërzor, që a thotë se hik trungu i një populli, hik lullje e rinjes, që është të merë, është paradoks. Baza ekonomike që ndërmbi gjithë shka, të rritë hikin për një të armë më të mirë, për një perspektivë, se këtu thotë nuk ka asë perspektivë, nuk ka asë punësim, që si opcioni vetëm do tjetë në problemin ekonomik do tjetë punësimi. Në thonë se kër je pa punë, je pa dignitet, edhe para familjes dhe para fëmijëve tu. Edhe prandaj njerëzit janë tërbuar, janë hutuar, janë zhgënjur, janë mlefosur, dhe gjithë këtë irritim e shojnë si rrugëzidhje vetëm kusurit këmbët. Keni ndërmend të hapni akoma edhe degë tjera në për vendet e Maqedonisë së Veriut? Po, kena, bile, kena, mendojmë tash së shpejti në Kumanov, se edhe pse kena pas përpjeket shumë të në Kumanov, mendojmë edhe në Struk, po, dash zoti edhe mendojmë tash edhe Kavelizi dhe Manastiri, do të nëse janë lajmëruar edhe nga Bozolkova edhe nga Jabullqishti e përmë. Intruare kryetar, kjo ishte thelbi i strukturës Levizje Silirida në Gostivar. Po, shqyqo, tash, pavarësi se është selia këtu në Gostivar, kjo ishte një piksynim edhe vullnet edhe dëshiri shumë aktivistëve veprimtarëve që selia të bëhet në Gostivar. Duke shkuan nga jo si rezultat se më të vërtet kanë qenë më aktivitete, më të përkushtuar kanë qenë për kauzën e Levizje Silirida, edhe këshu që shijet qartë se, do thënë, 5 fishin, 10 fishin në Gosivare ka bo më shumë me aktivitetet dhe me beptarinë dhe me selinë që ka në Gosivare. Kjo dhe thotë se nuk është e vetë me Gosivare, për kretë popullit? Kretë popullit, kretë popullit, absolutisht, absolutisht. Ne bile apelim këtë të rritë, apelim të motra tona, nëna tona që në bashkangjiten edhe të antarësohen në radhe tona edhe të i përkushtohen një kauze që më të vërtet në të ardhmen dhe tjetë. Si shtë popullet të ndërsojnë të shpëtën vetën? Të shpëtën vetën, realisht. Se këtu bëhet fjalë për qëshën ekonomike si basë. Se baza ekonomike që nërbëjt gjithë shka, këtu në këtë decentralizim të lotë. Do thënë, shdo qytet, shdo komunë është e centralizuar. Gjithë ekonomie e një qyteti shkon në qendrët, do thënë, në pushtetin qendrorë. E kështu që shihet qartë se këtu infrastruktura është dobësuar. Këtu edhe bile edhe ndërtimtaria që është bë realisht është bënë mafi. Do thonë vende pa vend edhe pa plan janë ndërtuar. Vetëm objekte, vetëm solitera, vetëm vende që me të vërtetë nuk i përshtatet as infrastrukturës realisht. E, këtu, absolutisht. Pëse, shihet qartë se këtu edhe shkollat, kohët e fundi që e kanë degraduar edhe shkollat, arsimimin e trime. Se që edhe nuk i përkushtohen asë shkollave, nuk bile, kina të shkollat që asë në mesjet nuk kanë qenë me këta kushte që janë. Do të thë se realisht këtu nuk qajnë konkre. Epse, pjesë në dërmu se gjithë ministrat e duit, BDI-s kanë qenë shqiptarë. Në thëtë ministrat të arsimit, që s'kanë qajtë kokën për poplatën. Pa më varësisht të tash, derisa nuk punën në favor të popullit, derisa e kanë poshnuar dhe kanë degraduar popullin edhe votën e popullit, atës bëhet fjallë se këta janë talë në emrë të popullit, e kanë injëruar popullin. Edhe përndi si rezultat kena një popull, një rast të për të inkriminuar, ku edhe gjithë shëfia shqiptarë është inkriminuar për 2-3 dekada. Kërë përmendet kryetarë shumë mirë shkollat, po shëndetësia si është? Shëndetësia, si që dinë ma, gjithë shka është bo materialiste, gjithë shka profitabile, gjithë shka shqiet nuk është si dikur edhe në komunizm, shëndetësia ishte e garantuar për shdo qytetar, për shdo punëtor. Sot edhe punëtorët asë për qështën sociale nuk janë të siguruar,
asë për pensionet nuk e në siguruar, jo më për shëndetësin. Që dhe, ja tash, klinikat shumë ta, kam bo, do thanë, kam bo disa veprime që me të vërtet jonë tepër drastike, ku kam korruptuar pacientët, ku kam përvjedhur, ku kam bo krime me farmacit, me barnat, me, sidomos me rastin e pandemisë, u pa qartë se edhe këtu ki shtet nuk është dominante, nuk është një shtet që në gjendjet jashtëzakonshme është e aftë të përbëlloj krizën edhe të mbëroj popullin, popullatën. Kretar, falënderit shumë deri këtu. Falënderit e juve, patëm edhe ne kënaqësinë edhe ju përgëzojmë për ju suksese. Falënderit edhe ne, suksese ju. Falënderit shumë. Gjithashtu, inshallah edhe njerëzit të ardhmë të ta kuptojnë se duhet të shohin ku është pak më mirë. Absolutisht. Të largohemi nga kjo monotonia e përditshme. Se thashë edhe parë, këtë shoqëri e kanë inkriminuar. Realisht këtij populli ka shitur më me dekada mjegull edhe demagogji. Edhe çfarë të mirë kanë. Shtohet pyetja çfarë të mirë kanë. Prandaj unë e përgëzoj gjithë dhe uroj popullatën që më në fund zgjohona. Faleminderit. Faleminderit juve.